Dhe është manifestimi jonë tradicional i 25 me radhë në të cilën ekspozit prezentohen krijuesi e gjitha generatave nga lamia e vizatimit, pikturës, skulpturës, grafikës dhe artit aplikativ, gjësish dizajnit. Pjesë mars janë të shumë mbi 35 punimet sonte të prezentuara të organizuara nga shoqata artistëve aplikativ dhe asaj figurative, sonte u prezentuan me krimtarinë e tyre macilësore. Si zakonisht në këto manifestime, ndahen shpërblimet dhe mirënjohjet e krijuesve më të dalluar që krijuan brenda këtij viti. Dhe me këtë rast, fitoi kryetarin e komisionit për shpërblime, gjithsesi Komisioni në përbërje profesor Nusret Sali Amigjici, piktor Shaib Qitaku grafik dhe profesor Ismet Jonuzi skulptor. Urnoni zotri Ismet. Komisioni për ndarjen e shpërblimeve të këtij salloni i përbërë nga profesor Nusret Sali Amigjici dhe profesor Shaib Qitaku dhe unë vendosëm që shpërblimin për pikturë të ndajnë paralelisht dy piktorë, i pari është Faji Krasniqi dhe i dyti është Shrep Qahili për pikturë. Grafika është gjithashtu i ndarë dy vetë, dhe me thonë dy grafike ndajnë shpërblimin e parë, Fatmir Dërmaku dhe Fatmir Krypa. Dizajn grafik i takon shpërblimin Dirion Kadriu. Shpërblimi veçanë për vizatim, se është të ndoshtë vizatimi vetëmi, është Musa Prelbukaj. Thank you.
Në emër të kryesisë së shoqatës artistëve figurative dhe asaj aplikative, falënderojmë komisionin veçmë kryetarin e këtij komisioni. Dhe me këtë rast shfrytëzoj që të përshëndes musafirët e misionit veshgus që gjinden sonte në mesin ton dhe njëherit musafirët tan nga Republika Macedonisë në krye me dekanin e fakultetit Zotri Melizenko. Dhe me këte e shpallit të hapur salonin e 25 të nëndorit. Një falënderit. Azizi, shikoj, kjo është portreti dhe kjo është skulptura e gjyqit. As mustaket që kanë mirë. Ka pas mustaket kaq. Сейчас,
ndeshesh. Fatmir Dermak. Rypa Fatmir Dermako. Po dy Fatmira, edhe Partizan. Partizan deri në kadri. Por do dia atmosfera de cigarro tinha me dava mais tinha por do dia Ja,
Thank you.